Një alarm për bombë në shkollën e mesme teknologjike Hysen Çela në Durrës ka vënë në lëvizje efektivat e policisë së shtetit, alarmi cili më pas rezultoi fals. Specialistët gjenier të ardhur nga Tirana kanë kryer një shpërthim të kontrolluar, shpërthimi cili dëshmoi se pakoja e dyshimt nuk ishte bombë. Ngjarja nisi mëngjesin e sotëm rreth orës 7. Sipas burimeve policore, drejtoria e policisë së shtetit në qarkun e Durrësit ishte njoftuar për praninë e një pakoje të dyshimt e vendosur në hyrjen kryesore të shkollës. Pakoja, duke e mbështjellë me letër në triban, e prej saj dilnin edhe disa tela. Për më tepër, që mbi pako gjendej edhe një telefon celular. Uniformat blu të Durrësit kanë rrethuar gjithë zonën duke ngritur edhe një perimetër sigurie. Më pas ata kanë larguar nxënësit nga vetë shkolla e mesme teknologjike, por edhe nga shkollat e tjera pranë saj. Në këtë pjesë të qytetit të Durrësit, pranë njëra tjetrës, krahas shkollës së mesme teknologjike, gjenden edhe shkolla e mesme sportive Bernardina Qeraxhia, shkolla e mesme e përgjithshme Leonik Tomeu, si edhe mjediset e drejtorisë arsimore rajonale. Për orë me radhë të gjithë kanë pritur në ankth për atë që mund të kishte pakoja ose çfarë mund të ndodhte. Qarkullimi në rrugët për rreth zonës u bllokua plotësisht dhe specialistët e gjenjos ndërhyjnë me një shpërthim të kontrolluar. Vetëm pas kësaj u kuptua se pakoja nuk ishte bombë e gjithçka ishte vetëm një alarm fals. Nxënësit u kthyen në shkolla, ndërkohë që mësohet se policia e shtetit ka nisur hetimet për të zbuluar nëse vendosja e asaj pako në atë vend ka qenë e qëllimshme.